Tjetri! Mirdita. Mirdita. Në rregull, tras. Tras. Tu. Numrin e paske, tu. Tjetri! Mirdita. Mirdita. Për ekspozita? Po. Ik more jashtë, dil jashtë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Tjetri! Qyky? Mirdita. Në ekspozitë me kapuç, a? Ik more jashtë, dil jashtë, dil jashtë. Na fal stengu. Na, që na, normal na fal. S'ka gjo. Hajde. Tjetri! Mirdita. Mirdita? Bujar, ja? Po. Okej. Dil jashtë tras unë, se numrin e paske tras, besoj që tras. Mirë, faleminderit. Po, se po më pëlqen kështu si si faci. Faleminderit. Tjetri! Mirdita. Mirdita. Ue. Fotot? Po, që? Bravo, bravo. A ty, ty, po ndoket, po, basharash. A di që sa jam të lyps një, një, një figurë si ti? Në rregull, ty, ty të ras gjithë qysh. Faleminderit që. Tu, kallzoj për çmime për gjitha. Faleminderit. Faleminderit tu. Viç, po. Tjetri. Deli more jashtë. Tjetri. Që ke menon? Deli more jashtë. Tjetri. Jashtë, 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 jashtë. Tjetri. Që ky? A je more, a je mrapsht? Ik more jashtë, dil jashtë. Qysh ja kanë bo këtu? Ej, më e zot që që nuk u shkru, mu bo njeri që ky fati kur hit njeri. Nuk u shkru, nuk u shkru. Po hajde burrë se shnoshet për sëri ky. I ri është. Qysh i ndodhi, që kjo po më intereson. Që, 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 unë e di, po, unë jam... Fati, me disa shokë të vet, kam vendos me bo një instalacion. Ti se merr vesh. Edhe bojnë instalacionin, dikush prej tyre ka vendos me bo piktura, dikush skulptura, dikush me lu handball, bla bla bla, whatever, nejse. Fati, ma i meçmi i shoqnis, ka vendos me marrë një pikturë të vetën, modeste, jo ku me di çfarë, edhe me çun maje të lisit 25 metra distancë prej tokës. Po, nejse, tap tap tap, u ngjit nalt disaster, sa tut shumë u doke. Edhe krejt, oh, duar përkitje, demek fenomenal. Pa hiri ka kalu një sorë përpara. Kur t'ja ka fut ky dallëndyshe mas sorës. U qel, kështu bëgj, u qel, veç... Pa! Kur u ra poshtë. Prit që po qohet s'ka? Prit që po qohet s'ka? U afrova une, ka dale. Kur u afrova e pash sa sahati. Po, a? Po. Sa i shkon sahati, bre? 12 e 15. Po, a? E, më e vat, e, më e vat, nuk bën ashtu më e vat. A po lën, ti qa, qa ty ke, këshirë, a? Jo, nuk jam kon aty, po, po më merr mendja që qashtu është. Ha, po, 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 a më zhep, ja merr mendja, se ty, që ku t'ja lidhi, shup jo, gojë, s'ka, të marrë më E, kë ma, leje, leje djalin rahat, se veç tu kallzu është. Këshyre more, këshyre more djalin smut mos e prek. Oj Mirushe, leti djalin o smut a sa smut, po kthe që këte e këshyre, qëtë ujkun plak që to që po të këshyr ti. Plak ti të rrossh aty edhe mos fal. Ulju, ulju, ulju Kemal, faleminderit. Jem jem vi me u vedisu këtu mu çu për doktora. Ej, dëgjoni me vëmendje. Unë edhe motra Miri e kemi një operacion sot mm, shumë me rëndësi, po megjithatë po besoj që ne kemi me krym me sukses si zakonisht. Nejse, s'është shumë me rëndësi, çka është me rëndësi po du me thonë është se ju duhet me u kujdes për fatin mungesë tonë, posaçërisht ti Kemal, po nuk bën mja hongër pem, nuk bën mja pi lëngjet, nuk bën mja hapat çka teket Kemal. Jo, jo, mos më bash fytyrë këtu, po duhet me më thjell 44 mu trak, edhe unë të tregoj masanej çka duhet më jap, çka duhet me bun, çysh duhet me vepru. Apo kupton? Që ti bashkim Greza, s'ka po them se unë e di shumë mirë, edhe në kujdesna për fatin, pa më thonë kërkush kur gjithë qysh jam kujdes gjithmonë për to, veç një... Fal, fal. Veç, mos pari shkruja kërkesë vetës, mos mi hongër pemt, mos mi pi langjet e, e, e pacientëve, se ti je qaj që i pin i pari. Hajde, hajde, mërë, hajde, mërë, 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 motra Miri. Hajde, po të prezjat. Mërë, mërë, matrapaz. E, matrapaz, dhe çka po mendon ti që jam unë, naj, kësi. Kësi, çka i bjen bre? Çka i bjen që kjo matrapaz? Viç! Viç? O bashkim ty qeni, rrafsh lyp! Dal, mos e mos e prek Fatin. Kemajl tu kisha lut, ty tu kisha lut me u kujdes për Fatin se Fati ka nevojë për ty, se unë e Bashkimi nuk kena mundësi. Që Kemajl edhe unë të nimoj? Po, më normal, normal që kujdes, në. Qa po mendoni, jemi kolega si jenë, normal. A, paguhet naj sen kjo farë punë kështu. Paguhet. Alo. Hajde, djali jem. Mirë dita, drejtor. Mirë dita. Babë qa bone? Qe, ku që? Fola me babën e Fatit. Po, a? Po? Po, bre. Çka tha? A, ishte rrugëve dika me kamion, tha nuk muj me ardha, bëni atë bëni çka dëni me ta. Pas ne e thira nonën e Fatit. Që, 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 që. Po, vallai. Drejtor, çka tha nona vet? Nona vet tha një dy tri herë Allah, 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 nuk po të një, tha, e msheli telefonin. Ha, grone e dreshit. S'di hiç. Kem, nga më kem jarane jam du të më kujdes për Fatin. Të luta më kujdes për ta se qysh shumë met, për gjina më met. S'kem çka me bo. Edhe doktor Bashkimit i kallzova, edhe ti motra Merit, gjithë më kujdes për ta. Nuk kem çka bëjmë, na ka met në derë tash. Që se, veç Kemajli thu se ekziston këtë farë dynjaje nuk ka rrogat e vogla po, ligjet e vogla po s'pi marrim as me rregull, Kemajli veç mu qon katër anë, s'po di çka me bo mo. Apollon, të lutna i ndihmon Kemes. Sa të mëjsh me letu Kemes, po edhe Kema më marrë me këtë. Po, more, që i ndihmoj edhe unë e ka pak aty. Kem të lutem, hajde, please. Pash zotin kem. Çamli, çamli, çamli. Çamli, zeni parë që du mi u kallzu kështu është. Pampesi nuk janë ndroj, një. E dyta nuk e qes me shetit harrë me këtë farë pune. Mas orës 23 nuk qona me priush gjumin tem për këto kur njet edhe e fundit krejt. Mos pritni që pe kapi unë e pikallzoj pralla e piknoj një numër këtina. O, hajt bre, se e knoj unë e komin e rrush si stogut, hajt ti. E, Bravo, ba, bravo. Ngam një mje tash. Pe tash nisni mu kujdes sa të muni. Unë po shkoj me bli do gjona hapa, do hapa, do sene, se mu murgoja të fol, ma shpejt më kallzu, edhe mu kujdes për to. Pe përsëriti prap, kujdes no. Hajde bab, edhe ti kujdes. Hajde, jo. Hajde. Hajde. Ditën e mirë. Ditën e mirë, drejtor. Tom. Oh, o, djali. Definitivisht zemrën e mirë e ki. A ka mundësi mos unë pengu vlo, murën vesh, njerin me qyr, më... Hajde jashtë, ec jashtë le rahat, lem një vlo rahat, në rri me pacienta që du, ec jashtë. Hajde, Që më dhash të kesh të shku, faleminderit shumë. hajde. Eh, me rushe, me rushe. Jashtë! Jashtë. Ej, çka çka po bojmë tash me to? Që unë e kom një ide. A je për me marrë me gri vena vena edhe për të prosevatim. Po, çfarë? Po të qesim në skalë e po të hajmë ta. Po s'bë më hajgare, më më se kolege kemi kemi shok, nuk bën, merre seriozisht. E morëm si njerëz normal, pe qetim dritaren trak e po të gjujmë kontejner atje poshtë. Hajde, to loqë, këtë për ide. O, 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 po. Hajgare, më hajgare, më e bona hajgare. A po, a, Kemal, që po ta lopë këtu, veç shkoj deri në lokal të Moska, kthejna unë, okej? Jo, jo, te Moska po shkoj unë, edhe pe kqyri është aty. Hajde ti këtu, edhe pe luaj luaj me to. A po mere pa loja aty plak. Që kopili. Me veç me bot. Oh. Me bot dall kisha pas bu. Çka ki? Edhe unë e kam shpirt, edhe unë du me hongër, se ti s'më kishe hongër mu, po. Që një, se kështë? E, se po ati ku ke konë të po, bre, më më ta, më ta, më ta, se më tranove, budalli unë po të ne, Më falë ku është doktor Bashkimi, se është më vyt, a është ku mi me gjetë? Po, zemër, veç kësi, qyre. Tash si del si jashtë tu, shkon në korridorin djathtë, fund korridorit i ki dy palë shkallë, një palë të poshtë, një palë përpjetë, përpjetë gjithë, mos shko të poshtë atje. Kur shkon tash nalt atje, si të mrrinsh atje, krahin e djathtë me rrap aty e vazhdon deri në fund korridorit i ki poshtë, është një farë letre me shenja, e tash, te letra aty i O, ki boll më pra se e trenove djalin. Që e djali jam? Katin e dytë, numër 34. Faleminderit shumë. Qashtu, ha. Jo djathtas, jo majtas, jo. Hm? Trus që aty Allah i dhe zotit. Të tranove, më tranove, më më të What? You talking to me? You talking to me, you peasant? Why you talking to me? Why you talking to me? Hey, you peasant! Doktor. What? Yes, what? Që erdha ta puna që të rëntgenin e fatit me këqyr qysh i ka dalë. Më të meri, për zotin, kush e ka në shtjellë në gips? Se di valla doktor, qështu e gjetëm. Nashta doktor Miftari, po Apo, është, është, është e mundur, se ai doktor Miftari, më të meri, e nuk ka doktor, ai që si gipsero është për me punu në ndërtimtari, me malter, nuk ka për doktoratura, kur mirë. Çka po thu për qëtë rëntgen? Mirë, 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 a, bravo, unë që edhe stërnumi, por dhe paska, bravo, bravo, shumë mirë. Për një me a? Çka? Edhe stërnumi mirë i ka dalë, a? Mhm. Po, është zotin o stërnumi mirë i pas ka dalë. Po, po, më ta mirë, thash, po. Për një me a, stërnumi, stërnumi mirë i ka dalë fatit, a? Oj, më të miri, po, thash, po, p, o, po, një dhe thuhet, po, oj, femën, ku, Pa, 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 e kom ditë, doktor, që stërnumin e ka të fort fati. E kom ditë, bravo i ko. Më të miri, një pyetje. Çka është stërnumi sipas teje? Stërnumi, stërnumi, stërnum. Po, po, çka? Po doktora bash po menon që se di çka është stërnumi, a? Po, më të miri, tash po mendoj që nuk e din çka është stërnumi. Po një me a? Po dyshon motrën Meri që se din çka është stërnumi. Po, ti më të miri, po dyshoj unë më të miri që nuk ka lidhje me kry çka është stërnumi. Hajde doktor, mos më bën kësi kësi pyetje të brucoshave. The që mirë, mirë i ka dalë fatit ky rëntgeni, a? Më të miri, me ta bo një pyetje të absolventave tash. Fal. Çka është sternumi? Pikë pyetje. Sternumi, sternum. Sternumi është ajo pjesa mbështetëse që i ngjitet kurrizit nga që se lën me derdh ujë. Miri, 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 miri. Femër, femër, miri. Hija, hija këtu, ulju ato, hajde, hajde zemër, hajde. Ulju, ulju. Dëgjoj më ta miri. Unë kam respekt shumë të madh për ty zemër. Në edhe për profesorin tonë, po edhe për ato që s'kam mësuar kurrgjë, mallkuar qoftë atje në fakultet. Po. Më të miri, përgjigja që ti e dhe, është njësoj si me thonë, unë dashta me thonë syni, e thash gishti i vogël i komës, dhe njësoj njësoj është. Po, më të miri, mos më shikoj ashtu, se përgjigja që ti e jepe është në katastrofë, më të miri. Është kurrgjë, është më mirë mos me fol hiç. Është hiç, minus hiç, plus hiç, hiç me dy plus, sa. Doktor Bashkim, llafe trana jetu qitë prej gojës. Mos guxo me fol kështu se të bëj më të knu kong, a more vesh! Miri, hajgare, kesh të bo se, ja, ta më puna. Hajgare. Të një doktor Bashkim, të një shumë mirë, edhe nonën ta ngjë. Djemaj! Falni që ju pengova, më falni. Drejtor, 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 drejtor. Ja, Hajde, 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 hajde se Hajde, unë s'ma që pengumi, pak hajde, jam, pak, kështu. Se Hajde, Hajde. hajde drejtor. Që, që të e gjeta? Menin e aksidentit ku i kanë ra fatit. Ah, po zotin. Sa- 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 Sa më ka. Pak pak. Doktor. Una. Deshta më të vetë diçka bre, po... Una. A diçka? Una. Hajde, kthehna pak ma vonë edhe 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 të vetë. Jo, më jo, që një është na. O, drejtor, s'po, s'ka Çka ka më ty, një më zot, e kanë kap, engjujt e kanë kap, o boj butë, kështu i mirë. Inshallah ja s'ka. Ku metëm na, doktor Bashkim? Me më kem tu. Ha, po që, që, këna mi, amador. Te, mama, jam e kem të për mama. E s'bë bëj atje edhe mos fol pa lidhje. Hajde, drejtor. Hajde, në. Hajde. Çka jeni të bojë këtu? Ha, Që, që, pak kem tu, tu- Aha, për fatin. pak ka dhoma spitali veç këtu e gjetë me çudash një. Një, ha, më, Jo, ja, drejtore, pas ke keq këtu, Da, na më veç puna kem nuk- që tu tu se- se- fjalos. Qona mëre heznin e bërë punë t'juve, mëre 100 punë i keni, e keni gjetë me bo muhabet, do të më marrë marre. Haj me det, haj. Valla ile plak zi. E. A më kallzon drejt diçka. Valla e ndisha gjithçka të kallzoj. E, kësi. E. A është ma i mirë be që ky Edi Rama a Sali Berisha, cili? E, po lupa që jem për e kem. Pse more plak kështu menjëherë me ofendime? Boll pyetje me venke, thjesht pyeti njeri. Edhe pse mu pëlqen ky tipi, a e mori çmimin mësuesi i së nesërmes ky. Qysh e pat more ky emrin? Të më lë dhe fatin e shko. Po, Sali Berisha, thanks fat. E pse s'po më vetni ju mu, është me mirë motra Meri apo motra Flonz? Sa i poshtër. Ngam Kemal, nëse don unë me të përgjegj, unë muj me thonë kështu. Për shembull, mu deri vonë më ka pëlqy Edi Rama. Edi Rama o kon ma cool, ma nice, o kon njeri najavi, diskoteka, bla bla bla. Po, a din ku po gabon Edi Rama? Edi Rama çohet për shembull, Elitës 5 i vonohet albumi i fundit për mi dalë në shitje, ai çohet thotë, "O, ja, Sali Berisha ka gisht në këtë punë." Po nuk është fair, Sala o mush nice, mush cool. Ja, po çashtu valla, mu bash më pëlqen Zola. Ani që tash albumin e fundit që e ka qitë këtë këto, e keni? O, le një bre Sali Berishën, po kallzoni qysh me rrëzu motrën Meri herë. Ej, për më në këtë në në Që, që, që po librit? Që? Tërë, tërë, tërë bashkimin, tërë bashkimin. Allah ile, po hala s'u mësut ju me këtë farfacarin, a? Ha? Që? Ti më, po e ka për shoqnia krejt, krejt shoqnia e ka shti llugave qështu. Që? A, mora, a kenë 044 a 45? 44, a thanks. Oh, tërë, fuck! Ka dalë mërë, ka dalë, ka dalë mërë mos sungut me, nuk ka djali ku gjash noshët, i fort është ky. Që i fort? Qyre me punën tonë ti? Qyre ma fat? Qyre ma gishtin? Qyre ma, qyre ma? A po mundem përcjell, fat? Qyre, qyre? Hajtë mërë, futja gjëmë që ati, a më ishme në përcjell. Alo? Qena. Alo? Bashkim! U qu, u qu! U po! Qysh? Po, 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 nëse më shti lluga, o burr, nuk, nuk, nuk di çka mi bo. Qysh, çka mi... Çka? Motra, Flonz, Flonza është kë... Këta veç pak, ku më re Flonza? Motra Flonz orga se në më të këllë. Qysh? Po ti asë një veç ka tha, tha shumë mirë, motra Flonz është... Kë, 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 Hajt, hajt, a di shka, paketon një që një për ndihma. Plak bon për mu. Po, bashkim, ngëm, mos të më shti lluga, o burr, se nuk kam unë as hapa, as terapi, as nuk di. Tani po lyp mi shëtu penallat, po lyp mi shëtu kë. Çka po thot, çka po thot? Po, bashkim, që muj? Po nuk muj o burr, se jam... Ja, ja kiameti ndryshe nuk o veç qështu. O, o ti bashkim, ngëm, po së ne qes o burr me shëtit se kë po nerdh, po nerdh bashkim. A, a flokën e ki qitë tash, më lëne me qebe, se unë e budall, nuk disha veç tim ka thënë më lëne me qebe. Hajt tung, ec tung. Tung bashkosh. E more fat, a po sheh qysh po tallën me ty. Po dun me të operu. Po dhe, Që kë kema po dën me të operu ty. Ej, për më në në Që që se po ta lidhë kështu ka se, hete kape, kape Po që. po ta lidh. Kape që, hete qeshtë. Kape një moje, ka të vali. So, so, so. Që është, hajt. Na ka dole. Ka të mujshë, ka dole me qitë. E, bla. Qyre, kujdes mos po ja harroni në televizor në barkun. Veç me fol, veç me fol njeri nuk po ti ke kurgjo. Ja, fali zot, se këta tybën dinë çka e ka bojnë. Ja. Ushtrima po bëni? Po, po. Çka po bëni ashtu? Pompa, kapin e mollave, vrapim 100 metra, shkëputje në distancë. Ashtu duhet, ashtu duhet. E, na se da të e kem si specialitet kërcim, kërcimin e pengesave. Ani mirë, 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 si, mirë, sidomos mirë. Qa që do një... Sha. Luj. Sedat, mm. pes i more. Edhe? Po nuk shkon që ashtu me një more. Shkojnë tu lujt mirë, mos tu lujt, shkojnë. e, ti. E, ushqimin, a keni të mirë? Mirë, mirë, abej, s'është keq. Mirë. Naj provokim, naj llaf, naj kush. Jo, abej, jo. Jo, se të kisha kallzu. Ta më puna se ta burri mi provoku, po na, na jem këtu si vëllezër e motra. Si vëllezër e motra, ka kush më konë këtu si vëllezër e motra. Dihet kush është këtu vëllezër, s'ka nevojë më bu vëllezër e motra. Fonzën ka keni? Është në operacion, Sedat. Shumë qike e zellshme, shumë. Vjollca ka, vjollca? Vjollca u martu, abej. Kur u martu? Au. Ka ka martu, jo. Luj. Mar. E, a di pse jam ardhë? O që rrofsha Sedat për që e di për çka je ardhë, nuk e di. Shko, shko që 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 që, hajt. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, po rritën ndeshni, po rritën ndeshni, po rritën. Koft me imer. Duhesh me ma bo një dokument fals. Nuk jam ka kuptoj çfarë dokumenti. Duhesh ma bo një dokument fals, mos pja rruj këtyne zviceranëve do pare, mos pi mos po më çojnë penzion para kohës, apo dhe... Jo, s'po të kuptoj apet valla. O drejtor, po get që ti paske nevojë për një dokument fals. Jo mu, mos e jap unë. Qa së majnë e shpak që Unë pe marrë me. Hej, hej, hej. Çka? Për dere, për dere që të jo për dritare, çka më thu? Fat, kthillu fat, apo mje mu, këqërëm fat. Ah, po me sash. Po po në WC, që që ka pe çojë në WC? Që që ka po, pse s'pe çon ti në WC, e çolla unë e parës. Po mos e po ta lidhë. Që mu një Çka më ka thot diçka o ka? Ha? Ha? Fat! A je unë të burra, a ki ftoft po nerva, çka ki? Ja, ja, ka ka shku në keq. Ka ra pe lisi, ka kështu të të Ah, jo s'pe di, çfarë bicikle më o ka lyp një bicikël po thot diçka. U, ponin, ponin, atë ponin për lyp që thejet në mes. Ah! Që ku i bjen men? U sa ka tu, apo thot, më pëlqejnë pikturat shumë ja dhëroj. Rnofshin pikturat, o fat. Po dhe mu më pëlqejnë pikturat shumë edhe. Qa interesant, skulpturën s'ja dën fort shpirti. Ku pe din më Po re? e mësum përmend, po e mësum, e mësum. Mos mos na bërtit, mos na bërtit se po ta lidhi në shpull. Çfarë shes shit me sheti, çet? Që unë, që unë. Mo bëj, bëj, se. Mo më kam lejen për këtë punë, hec. Çi ma di, çi ma di, çi Hec. Se veç ti jetoj, ma. Çi ma di. Oj ti studente, Ha, ça? studente, studente, thërma tjetër, hajde ko. Ty po thirr, hec, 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 hec. Hajde, hajde. Hajde, ulu, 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 shpejt. Ah! Ah! Të me kësë tuta, tash tuti edhe njëherë, tutu, tutu, që është rësu. Ah! Ngëm, duhesh me na i bu një, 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 një me na i kry një punë, duhesh. Me, Laptop, ha, m'ja shkru një letër, se pi vynë. Çfarë letre? kallzoj ma vonë, vetë duhesh me na i, Po në një veç tash të di. lujeni. Me çka sun ja merr? I qu, të, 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 shumë po, shumë për të më, ec. Ec, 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 ec. Dhe Spitalix doli në përfundim Ka dalë se s'doli në përfundim. Qo merë shoh, unë shpejt e qesim një lujë. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, lutem. Herë, Sadate. Vazhdoj! Pra, Spitalix doli në përfundim me rezultatin final ku ceket se i lartë përmenduri, pra ju Agjesedat, keni probleme mentale të tipit skizofreni. Nga, ku na pe thu skizofreni ti djalë, ku na pe thu skizofreni? Ty. Kishe, o Sadat, kishe vish për ty e po, Sadat, vish për ty. Jo në sen tjetër. Pra, probleme mentale të tipit skizofreni. Po zbute pak, s'të kushton kur gjë, zbute pak, se në tranu. Vish të shkrufsha debil. Ku na pe thu më debil që të gjuj drejtor O, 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 o Sadat, Sadat, ngam. O, kishe, o Sadat burri, kishe, për ty e ka. S'ka këtu kishe, po në të shkru në vetë, ma si Të lëtë po, vazhdo. Po, Agjesedat jetë më bu presion psiqik. Shkruje kështu. I paknaqun me jetën në Kosovë. Ka ra në depresion të thellë. Ta e shkruva, po nuk mjafton, bra, gja se dat veç kjo nuk mjafton. Aty në kur t'ja qënë letrën, duhet, duhet diçka maron, ma, duhet naj thikë në gërklan që ta kanë shti, ha, ta kanë shky gërklanin, do, ju ke hi kerrit në rrota, të ka blu kerri. Qashtu ishte. Bravo. Shkruje e goditi makina, e përplasi 28 metra larg makinës, dhe personi që ngiste makinën nuk u ndal për t'i ofruar ndihmën e duhur. Që? Po të pak mos dal totalisht lopë për atyne. Ose jo. Ose, ha. O, sa dat burrë, po nuk ka rëndësi a lopa kali me rëndësi jam jam marr paret, sa dat paret. Po, po, po. Ose shkruje kështu. U plagos në Mitrovicë duke luftuar strukturat paralele. Që? Shë që po të thët. E, mat. Që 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 ta ku do ne? E po, e po, që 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 që. Ja, Allah i ka të drejtë unë kam, dërgom. Drejtë unë. Atë pëlqen më shumë Bruce Lee-ja, atë pëlqen Van, Van Damme, Po çfarë Van Damme vllau, janë çfarë Van Damme me Bruce Lee nuk ka pas, o ke majt burri. Pik, s'ka pas hiç. Që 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 që. Ai çashtu çashtu ti ki drejt, aty Bruce Lee e ka pas atë stilin, kështu që janë zënë sytë atina, po. Go. Van Damme e ka drejtën aty, po kur kur bja bën. A pra ke bre, ko e ko ama që. To gjeneratat e reja janë hajloza. Një bre vllau janë po Bruce Lee ka bo art, që art ka bo ky. Ky ka bo edhe dajak, ama ka pas pro, ka pas. Që, e po ve ke. Që ta, që, ja se ke pati, e po shumë. Ngam, plak, po të kallzoj drejt kur bëj ta filma. Po. Po më dhimet vetja plak, çfarë kohet, pa kohë ku mjetu. Pa ti që unë i kum pas krejt predispozitat e mundshme, mu bë xhudist, i më mirë dy javë kushtet aty kështu të vogla se. Po, edhe parashutist. Mhm. Po dhe, pasha zotin, po plak ma kujtove, u lëshoshëm me çadër, u lëshoshëm pi kati dy pi ballkonit, trap, pak m'ja pas mësy, po, po, parashutist nuk e kisha lënë. Edhe skiator. E, unë ma kujtove ma, lujshëm, lujshëm planësh plak atë, ata u mshef që nuk e di, po ti shkojsha me ski, edhe për kena pas boni fakt si, Uff, të nalt i gosha, ka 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 ka, o, tra nësh, pasha zotin të O, kallzoj. ras, ja gjumë që aty boll mo. Që? E bun. E, që që tash, tash kjo skena që ku ti qotë ky pe, aty si nandër që i del pe i vorrit, ky mësuesi, ha ju duki. Që i thotë, Që, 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 që? E po ve ke. E po. E kësi? A, a u ky operacioni me sukses, po? Shumë mirë. Që që edhe mirë i thash, shumë mirë, fantazi kështu. A ka naj sen për mua, jo, a? Alla, veç që USB-n ta dhafsha. Po, E, ku më fati? Që, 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 që tu në shtatë është. Qysh më e keni shti përfumi? E, më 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 Se? të gipsin njerit. Unë e s'kam çka mi bo, doktor. Kush ja ka qenë të t'ja Vat! Një çka po Po thot, po thot, falenderoj shumë stafin juj për ndihmën e madhe që ma keni dhënë në shtrat. Po, po thot, veçanti doktor Bashkimi më ka ndihmu, shumë ka ndihmu. Ja, fat, ja të lutna, e kom, e kom obligim. Du, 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 ja për ty, ja për kënë, a, sa sa me. Po, po thot, si të shona, di që për ma mirë, kam ju bledh rata krejt spitalit këtu. Ue! Po thot, na kanë njoft pavarësinë e Kosovës Nigeria. O, hajde. O, ras, ja pre gjumë boll mo aty. Sa mirë më, na mas ka një. Kap një more djalin se maroj. Po. Kap një. Shpejt ta kapi. Po, mirë, tash është që që pak më fort, që. Hajde. Po shoh ëndra të këqija. Natën po një zonat fëmijëve ka po m'lypin ndihmë, me unë i mjeri s'po muj m'ju ndihmu. Zoti hajre boftë ose da, çka me bo? Më fal, a gjatë ta që ta zoti hajre boft, a me shkru... Korba gjithka. Lypsa që dridhen apo rrugë, dimër pa bore, makiato pa plum. Që më njerë. Ula ti! Vetë shembull e mora. Makiato pa plum e ku ma e keqja kjo zbulimi joni. Kojshitë që komunikojnë nëpërmjet radiatorëve, dang dang ding ding. Njerëz që ta cingrojnë tre të mëngjesit pa numër e ti i thirr, e thot a diçka të thirra. Po ja se unë thirra, mi thonë. Ç'është? Shak. A që Sedat, ta e përfundova, krejt po, po kom përshtypjen që me qëta që e ke shkru, shlirë kanë me thirrën Hagë. Çka? Burgu për burra. O, Sadat, a dalim pak natyrë, shetitëm pak, edhe ajri i pastër, qetëson vëllai, o Sadat burri, qetëson fort animon. S'ka be këtu as dreq as natyrë as kurgjë s'ka, të qetë. S'ka kurgjë hiç sen, s'ka këtu hiç. Më fal, a që Sedat, veç të përfundojmë qëta. A, a me lon tash skizofren a debil? Të që jashtë, qu jashtë, jashtë, jashtë! Jashtë. Boll mirë e bone. Debil a si. Jashtë, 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 mos mos më shit më më. Jashtë, jashtë. Ani. Jashtë, jashtë, jashtë. Qu se da, qu, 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 mos shok të qu, se, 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 del jashtë, del jashtë, del jashtë. Qashtu, tash kur t'ju thom unë për shembull, vraponi, ju keni me vrapu. Fap, edhe keni mu kap n'les. Ka? Ha? O zot çfarë instalacioni? Që? O vendin e parë kena me marrë, sigurt e keni. Mandej e marrim çmimin edhe ju japi paret. Okej? Qashtu, ka dale. Tash ka dale. Veç koncentrim. Keni me lshu frymën, keni me marrë frymën. Keni me lshu frymën. Në një pikë, ju lutëm se besoj. Kemajt, mos pak thënë, bojë, jo, po te kena me çu. Ej! Dal more se jam tu bo prova me instalacion. Shuj bre ti. O tha, o tha, a po sheh që e kem fatin karrocë për qesim jashtë me shëtit? Fatin? Fatin. Fat, fatin. Që u bo, që kë, ku shumë më kë djalë, kush e ti, o, e, A jeni më normal që më keni bo kështu? Fat? Fat. Shka je? Që që këta? Shka je më ka bën me një kush kush e ka bën më? Jam ka përgatit na për ekspozit, kem. Ka ka Em, fatin, çdo fatin çaty, një fat, dy fat, shumë fat. Kush ke bën? Çu ke ka fat, çka ka bën? God damn it! Pse more e keni marrë ato piznarë unë vetëm më shumë ka dytë, ma prishke ekspozitën këtu instalacionin. Shpesh më shkon menja me dhënë dorëheqje prej këtij spitali. Qashtu. Që mos i leqës. Hasan, Hasan. Kom qare pa janë ndru hapat ke majtina. Hapat? I hapat do të ndrojmë krejt për marrim një në vend tina. Ec jashtë, ec jashtë. Pse more po ma cenoni drejtën time artistike, pse? Jashtë, jashtë, jashtë instalacion. Jashtë. Ha, Ja, në kovë, që ky fati, normal. Qyre? Gjeni ka bën jo nuk është ferr. Besoni nuk është ferr. A, a di se kush i kam dokësh ti? Si Saddam Husseini. Po, a? Po. E ti mua, di si kush po ndokësh? Si ato, ato, ato mumit, ato lugatat e piramidave të Egjiptit. Po, Jashtë! Ah, qeni ky ham ham. E, mëre, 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 kemajt që. Jo, pa thojmë, brina s'kame, qështu si, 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 Fati. Ja, ja, qashtu do, e lopa... E, o, qa budallës? Thojnë budalla s'ka brina, jo lopa, lopa ka normal. Mm. A, me do ti një farë, një farë. Ej. Mm, Për, për zunë, vëm, për zunë, kema këta, as nuk lojnë as me fitu para, san, as ish, as thash, hajt ta bëj qëtë instalacion, të fitoj naj dinara, naj san, S'ka kurgjë hiç. Edhe pikturën që çka bona, thash ta bëj qër ha, si ndërtesa, po kupton këtu ndërtesat? Po, të mëdha, thash ta bëj ndërtesat kështu të poshtë në ujë. Ndërtesat edhe piano, edhe gjithçka, po s'ka kurgjë. A ti me bastore, alo, a ki bastore? Po, di, e kum knaq një, di. Që ata të bo instalacion, u knaqën të punu.